Çfarë është Vlora Marina? Është ndjesia se I kam të gjitha. Kaq pran. Ti prek. Një tjetër shtëpi. Të kem mes dheun. Rehatin. Detin fantastik. Të prek qetësin. Kohën. Shihet që nuk I kam provuar më parë. Dhe ato që I dashuroj. Të shijoj parqet, natyrën, kulturën dhe historinë. Të kem hapësirën që më duhet mua. Makinës apo jahtit tim. Të kem pafundësisht mundësi për të provuar dhe zbuluar. Por mbi të gjitha të kem vendin tim për të qëndruar, shtëpi apo hotel. Mos e humbisni këtë magji. Me çmimet më të mira në mesdhe për apartamente dhe post ankorimi. Vlora Marina, frymëzuar nga deti, udhëhequr nga era.